Sigurisht e përballur me shumë sulmues niveli të lartë në Serie A, por edhe me ekipin kombëtar. Jam kurioz të di, cili është lojtari më i vështirë, sulmuesi më i vështirë që ju jeni përballur? Në të gjitha kohërat apo në këtë periudhën e fundit? Le ta themi në dekadën e fundit në fakt. Që pas transferimit në Serie A, aventurat që ke pasur aty në Serie A, në futbollin italian. Për mua ka qenë padyshim lojtari më i rrezikshëm ka qenë Higuain. Ai Higuain që sidomos pe Napoli të ka qenë vitet e para, ka qenë një zakonisht i rrezikshëm. Edhe ka qenë shumë rështirë që të ndalohet. Ka një, ka pas një teknik dhe një përfundim të aksionit fantastik. Gjë që më ka bërë disa gullë, por mendoj që nga gjithë pa ta dhe mërë jatë si me rështirë. O pritja më e rëndësishme që ke bërë, është ajo që ti e mban mend gjithmonë dhe kujton si me veçanta, që ka pasur edhe një rëndësi madhe, mund tjetë edhe me ekipin kombëtar? Tani e në pritët nuk duhet kujtohen pak, por me siguri një ndër pritët që më ka përqy mos shumë ti, ka qenë kunder Macedonis në minutën e fundin, pasi që ishte një ndeshje mjaft e vështirë për kualifikimet për në botëror.